19 shtator 355, udhëheqësi i perandorisë romake, perandori Konstantini i parë, e ngriti nipin e tij Flavio Dalmatio në rangun e Cezarit. 19 shtator 1356, britanikët arrinë të mposhtin francezët në betejën e Poters, që ishte një nga betejat më të mëdha të luftës 100 vjeçare mes Anglisë dhe Francës. 19 shtator 1778, Kongresi Kontinental vendos të miratojë buxhetin e parë të Shteteve të Bashkuara të Amerikës. 19 shtator 1783, vëllezërit Montgolfier paraqesin balonën e tyre duke e promovuar atë në praninë të mbretit Luigi i 16 në kopshtet e Versailles, me njëherë pas saj balona do të merrte emrin Montgolfier. 19 shtator 1796, Shtetet e Bashkuara, presidenti amerikan George Washington mban përpara publikut një fjalim lamtumire. 19 shtator 1857, alpinisti John Bell arrin të përfundoj me sukses ngjitjen e parë në malin e Pelmos në veri të Italisë. 19 shtator 1881, zvendës presidenti i Shtetit të Bashkuara të Amerikës, Chester Arthur, bëhet president pas vdekjes së presidentit James Garfield nga plagët e marra nga një atentat të disa muaj më parë. 19 shtator 1893, e drejta e votës së grave. Në Zelandën e Re, guvernatori miratoi ligjin zgjedhor që jep të gjitha grave nga Zelanda e Re të drejtën për të votuar. 19 shtator 1926, Itali u bë inaugurimi i stadiumit Giuseppe Meazza në qytetin e Milanos, me një derbi midis dy skuadrave të qytetit, ku Interi arriti të fitonte përballë Milanit me rezultatin 6-3. 19 shtator 1952, Shtetet e Bashkuara ndalojnë kthimin e Charlie Chaplin pas një udhëtimi në Angli. Ai ishte shtetas britanik me rezidencë në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. 19 shtator 1957, Shtetet e Bashkuara të Amerikës bëjnë testimin e parë nën toksor të një bombe atomike. 19 shtator 1974, Shtetet e Bashkuara ka lindur në zonën e Bayer Edge të Brooklyn të New Yorkut, komediani dhe moderatori i njohur amerikan Jimmy Fallon.